Maturantët përmes protestave dhe denoncimeve në media shprehën pak kënaqësinë që nuk u shpallën fitues në universitetet në fazën e parë, por të dhëna tregojnë se pak prej tyre janë drejtuar komisioneve të ankimimeve të ngritura në çdo fakultet. Nga numri në total i aplikimeve, pra nga rreth 27.000 maturantë, vetëm 287 prej tyre kanë ankimuar rezultatin. Por në përgjigje të shqetësimeve të ngritura, ministra Nikola tha se gjithë procesi dha mundësi më të mirëve të zgjedhin të parët. Rezulton se kemi vetëm 287 ankimime, vetëm 1 në 1655 aplikime ka ankimuar. Besoj se shifrat flasin vetë për transparencë dhe një proces krejtësisht të ri në emër të meritës. Raundi parë mundsoi që më të mirët të zgjedhin të parët. Regjistrimet do të nisin më 13 shtator dhe fituesit duhet ta kryejnë këtë procedurë online ose duke u paraqitur në sekretaritë e fakulteteve. Ministra Nikola ka shuar zërat se konfuzioni krijuar në radhët e maturantëve do të detyrojë autoritetet e arsimit të ndryshojnë udhëzimin numër 13, që lidhet me kriteret aktuale të pranimeve në universitete. Gjithçka do të vijojë në bazë të udhëzimit numër 13. Pra, ju, fituesit e raundit të parë, do të filloni regjistrimet në degën që ju preferoni në datën 13 shtator. Ndaj, ju keni sërish në dispozicion 10 preferenca, që pa dyshim mund t'jen edhe 10 preferenca të reja, pra 10 mundësi të reja. Institucionet e arsim të lartë kanë shpallur rreth 25.000 kuota për studentët e rinj, dhe regjistrimet do t'japin mundësi maturantëve në raundin e dytë të shpallën fitues në varësi të kuotave të lira.